Omer bin Khattabi radiallahu ta'ala nu, me zemër shumë të vrasht, njeri u ma i vrasht, në kufër dhe në shirk, tregohet në historia se shkaku i udhëzimit të Omerit radiallahu ta'ala nu kanë qenë pjesët e para të surat u Taha. Dhe një ashtu një herë të ndëgjon Omer radiallahu ta'ala nu, një lexues, një recitues, duke i recitu disa ajete të surat u Tur, që Allahu Gjelle Gjelalu u tha, inna adhabe rabbi ke lewaqe, me lehu min dhafi, kur i ndëgjoj këta ajete që Allahu Gjelalu tha se pa dishim se dënimi Allahu do të bjen, dhe s'ka kush që i pështon asaj, dhe s'ka mundësi dikush të të largon ata, i ratë të fik të merit me dita, dhe nuk u qua, nga ndikimi efekti i fjalëve të Allahu Gjelle Gjelalu në zemrën e Omerit.